Parashikimi i motit në RTS. Të nderuar shikues të Radio Televizioni Shqiptar, mi mbrëma, ju një me kushtet e motit. Shtjella ciklonike po zhvendose të drejtë Europës së veri lindore, ku presim përmirësim të kushteve atmosferike në fillimin e javës në territorin e Shqipërisë. Pra në vendin ton për orë të mbrëmjes do të kemi vranësira dhe kthjellime në zonën lindore. Temperaturat regjistruan vlera në zonat malore 10-17 gradë, zona qendrore 12-23 gradë, në Bregdet 14-22 gradë Celsius. Edhe në Kosovë për ditën e hënë moti do të jetë me kthjellime dhe pranë të mjegullës. Temperaturat parashikohen në 7-12 gradë në mëngjes, 16 maksimumi 18 gradë në mesditë. Fillimi i javës në vendin ton moti do të jetë me kthjellime dhe vranësira të pakta deri mesatare, kryesisht në zonat malore. Era do të jetë me drejtim veriperëndim me shpejtësi 7 metër për sekondë dhe lëkëzimi do të jetë i forcës 3. Temperaturat do të jenë në pandryshime. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë natën e mirë. Rajoni Nesër. Europa Nesër.